Përshëndetje, jemi së bashku, kjo është edicioni informativ, a jorës 11, drejt për së drejti në Report Televizion. Në këtë edicion, juftoj të ndishti. Banorët e Fierzës në Tropoj kanë dalë në protest dhe kanë blokuar aksin nacional Fierzë sheshi tragedeve Bajramcuri. Ata kërkojnë ndërprerjen e punës në Gurore si dhe ndalimin e ndërtimit të një fabrike bitumi që po ndërtohet aty, pasi dëmtohet habitati natyror, uji i pishëm dhe përkëjtësohet jetesa e tyre. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni pritet të mbrijë pas ditën e vlorë me ftesë të homologët shqiptar e Tirana, ku do të qëndrojë për disa ditë pushime së bashku me familjen e saj. Një 59-vjeçar dhe djali i tij kanë në prangat e policisë së Tiranës pas një konflikti pronësie në familje. Gëzim Lahi dhe i biri Gerald Jahi kërcënuar për shkak të mosmarrveshjeve për pronën, vëllain e 59-vjeçarit Fatmir Lahin gjatë kontrollit. Gëzim Lahit ju gjetën edhe disa armë pa leje. Vitin e ri shkollor nxënësit nga klasa e 6 deri në klasën e 9 do ta kenë më të thjesht mësimin e lëndeve të shkencave të natyrës, pasi pritet që kimia, fizika, biologjia dhe matematika ata t'i mësojnë brenda një ore mësimi nëpërmjet platformave që do praktikohen me animacione dhe stimulime interaktive. Tabloidi i njohur britanik Daily Mail i ka kushtuar një artikull emigracionit paliqëm ku i quan kontrabandist shqiptar që reklamojnë në TikTok aktivitetin e tyre kriminal duke mos u ndalur as pas tragjedis me mbytin e migrantve një dit më parë. Një prej tyre është dënuar së fundi me 5 vjet burg. Lideri i Koreas së Veriut Kim Jong-un ka kërkuar rritje drastike të prodhimit të raketave gjatë vizitave të tij në fabrikat e armëve pak ditë para se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Korea e Jugut të rinisin stërvitjet e përbashkëta ushtarake që do të zgjasin nga 21 deri në 31 gusht. Në Dhoksa të Gjirokastrës u mbajt edicioni i 9 i Divanit Lungjot, një festival i përvitshëm i folklorit dhe traditës popullore. 30 grupe nga vendi, por edhe rajoni, prezantuan më të mirën e folklorit dhe shpalosën veshjet popullore si pasuri e vyer që duhet të përçohet ndër brezat.